Përshëndetje Erita Kollomi në Kapital. I ftuar në studio është gazetari dhe shkrimtari i miqënjohur Gazmend Kaplani. Në një prezantim të shpejt, do të thosha, do të veçoja se ka lindur dhe është rritur në Shqipëri, në qytetin e Lushnjës dhe është larguar nga vendlindja në vitin 1991 drejt Greqisë. Një ikje nga vendlindja, një largim, një udhtim madje në këmb, ashtu si mira shqiptar të asaj periudhe, për të bërë më pas në Greqi një gazetar i njohur, një shkrimtar i suksesshëm dhe i përkthyer në disa gjuhë. Pas 25 vitesh që jeton në Greqi, vendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku jeton dhe punon aktualisht si pedagog në një kolegj në Boston. Gazmend Kaplani, mirëmbrëma, kënaqësi që jeni në Kapital. Mirëmbrëma dhe faleminderit shumë për ftesën. Libri juaj i fundit, I keqi i vetes, duket se është pritur mjaft mirë deri tani nga lexuesi dhe nga kritika. Prandaj pyetja ime e parë është për librin tuaj. Romani pra tregon ose fillon të tregojë se si një djalë i ri shqiptar largohet për në Greqi në vitin 1991 me një vizë falco. A mund thuhet se është roman autobiografik apo ka elemente të tillë? Të gjithë librat e mi, sepse ky është romani i katërt, padyshim që dhe unë jam ndër ata shkrimtarë që besoj se ka gjithmonë elemente autobiografik në të gjithë romanet e të gjithë shkrimtarëve. Nga kjo pikpamje, romani ndjek pak a shumë itinerarin tim personal, që ikin nga Shqipëria, shkojnë në Greqi, mandej ikin nga Greqia, shkojnë në Amerikë, por Karli është diçka tjetër prej me personazhi kryesor. Nuk kam shkruar memuar, as kujtimet e mia, as autobiografi. Ashtu siç e kam thënë, nuk më intereson që të shkruaj për veten time, sepse nuk mund të bësh letërsi duke shkruar për veten tënde. Duhet patjetër që të kapësh pulsin e diçka më të madhe se veten, që të kesh edhe një rrëfim universal. E kuptoj, kjo është një credo e juaj. Do t'i kthem pak më vonë personazhit Karli, që është personazhi kryesor i librit, por fillimisht doja të thosha, libri është shkruar drejtën në Shqip, romani shkruar drejtën në gjuhën Shqipe, dhe me sa di është i pari që ju e shkruani në gjuhën Shqipe, dhe tjerët i keni shkruetur në greqisht, po. Romanet, sepse unë kam shkruetur dy libra me poezi në Shqip, para se të shkruaj romanet, kam shkruar ese shumë në Shqip, kam qenë i pranishëm, po thuaj se gjithmonë do thoshën shtypin shqiptar, kam pasur kolona cilat fatmirësisht kanë qenë edhe të njohura, të Shekulli, të Gazeta Standard, kam ndërhyrë gjithmonë shtypin shqiptar, pra Shqipja nuk e kam praktisur asnjëherë. Përse Gazmend Kaplani e ka nisur itinerarin e tij letrar në gjuhën greke? Po shumë mirë. Ka qenë Greqia, gjuha greke që ka të drejtë më shumë apo edhe nevoja për lexuesin e vendit ku jetonit praktikisht. Sigurisht un emigrova, nuk jetoja në Lushnjë, po në Shkodër, po në Tiranë edhe madhan kokë, thash jam i dashuruar me greqishtën, do filloj të shkruaj greqisht. Un Greqi studiova, mbarova universitetin, bëra doktoraturën, u bëra i njohur si shkrimtar dhe një prej botuesve më të famshëm grek më luti që të shkruaj një libër për të. Të shkruaj një roman për të. Nuk është ai momenti që pyet veten a mund ta durosh këtë lloj sfide, të bësh shkrimtar duke shkruar madje në një gjuhë e cila nuk është gjuha antare, si themi. Dhe është fjala për librin Ditar i shkurtër kufish, në qoftë se e përkthem në shqip? Po, Ditar i shkurtër kufish, i cili është botuar edhe në shqip tashmë. Dhe unë e pranova, është një sfidë e çuditshme të shkruash një gjuhë cilën nuk e ke folur deri 23 vjeç, se unë nuk kam folur greqisht. Për shembull, nuk kam bërë ndonjë gjë shumë të madhe, sepse po të merrni gjithë historinë e romanit edhe të letërsisë shekullit 20, edhe shekullit 21, janë kaq shumë shkrimtarë që kanë shkruar në gjuhë të tjera nga gjuhët antare. Nga Nabokov te Joseph Conrad tek sot shumë shkrimtarë në Amerikë, për shembull, Kundera, i cili filloi 10 vjet të fundit madje të shkruaj vetë në frëngjisht, edhe të tjerë. Kështu që nuk kam sjell ndonjë risi dhe sigurisht ishte shekulli 20 sepse është shekulli në Europë, është shekulli i refugjatëve, shekulli i emigracionit, shekulli i dy luftrave, revolucioneve. Çfarë ju bëri tani më që të shkruani në shqip? Basi itinerari fillon në greqisht. Tani më unë iki nga Greqia pasi shkruaj romanin e tretë, madje kam ikur
Në momentin që botohi romani im i tretë, faqja e fundit, gjitha romanet e mi janë të botuar në frëngjisht gjithashtu, dhe shkoj në Amerikë. Dhe në Amerikë, pastaj, si që është emigracioni i ri, ka pyetje të reja. Çfarë do bësh, në çfarë gjuhë do shkruash, auditori im i drejt për drejt nuk janë më greket, nuk shkruajnë në gazeta greke, ndryshojnë, si thuash, për masat e mija vetjake, kujt i drejtohem tashmë. Dhe dilema është në çfarë gjuhë do shkruash. Ekziston një element shumë autobiografik, cilin do të ndaj dikur, që është i dhemshëm, shumë i dhemshëm, por është një nga faktorët kryesorë që mua më bëri që të shkruaj në Shqip. Që është? Dhe është mungesa e një njeriut me cilin flisjet çdo ditë në Shqip dhe vdes një njeriut shumë i afërt. Dhe mund të them që një nga faktorët që më bëri të vendos të shkruaj në Shqip, sepse mund të kisha shkruajtur në frëngjisht ose në italisht ose në greqisht. Që se jemi sa gjuhë njeh dhe flet gazmend? Njo, më duke se njo 5 gjuhë, tani jam duke mësuar rusishten. Dhe besoj se është një nga faktori kërësor për të vendosur që të shkruajnë Shqipë. Por nga ana tjetër, emigracioni ju keni jetuar vetë ndoshta me periudat të shkurta. Jashtë Shqipërisë, dhe kur jeton me periudat gjata, dihet që çdo emigracion është një tranzicion i ri. Kështu që kërkon të mbështetesh dhe disa pika referimi të cilat nuk do të trahtohen. Dhe një farë mase unë ndjeva se Shqipja ishte ajo gjuhë që në atë moment unë si shkrimtar mund të mbështetesha dhe ajo nuk do të trahtonte. A nuk është një lloj, ndoshta termi nuk është i saktë, një lloj skizofrenie kulturore? Kjo endja midis kulturave, gjuhëve të ndryshme, ky kërkimi për të... Jo, është pasuri kulturore, sepse imagjino, për shembull, le të marrim, meqense e jap mësim Vladimir Nabokov. Nabokov i ku nga Rusia, ishte shumë i dashuruar me gjuhën ruse, megjithatë jetonte në fillim jetonte në Gjermani, pastaj pa dokumente, se bukur se bënte edhe ato planet e pushimeve me gruan e tij Verën dhe pastaj kujtoheshin që nuk kishin dokumente të tutonin. Pastaj shkon në Francë dhe fillon të shkruan frëngjisht. Janë ato, kishin një cikël shumë të fortë të rusëve emigre në Francë. Dhe mandej del Amerika. Dhe madje Lolitën si bocet pak a shumë e ka filluar në frëngjisht në Francë dhe vendos që të kaloj në anglisht. Nuk është asnjë lloj skizofrenie, është evolucioni i njeriut. Është një pasuri, është një pasuri, është një zhdërvjellësi, është një për veten time ka qenë një pasuri e jashtëzakonshme kulturore. Më lejoni të zhytem paksa në librin e fundit, i keqi i vetes. Siç e thash, siç e përmendën personazhi kryesor, është Karli, është një emigrant që nga Shqipëria shkon drejt Greqisë, ka element autobiografik të jetës tuaj, siç e përmendët. Babai i Karlit në një moment të caktuar në libër thotë atë dheu më i keq është më i mirë se dheu i huaj. E ndani këtë opinion dhe ju vetë, apo keni dilemë për këtë dhe ja keni vënë në gojë një personazhi të librit? Kjo është e mirë në shkrimtarëve, sepse thonë që këto i thot personazhi im, nuk i them unë. Dhe e vërteta është që i thot personazhi im, kur ndërtojmë një rrëfim, sigurisht nuk ndajmë gjitha mendimet e personazheve, por si thuash, ka dy elemente filozofik, se unë nuk shkruaj filozofi, po ka dy elemente filozofik pas rrëfimit tim të librit. E para është kultura e kujtesës. Karli është dikush që do të hulumtoj të kaluarën e familjes, të qytetit, të dheut të tij, kurse Frederiku është dikush që do që t'i varrosi që të gjitha këto në harres. Kjo është një gjë, është një nga, si thuash, principet filozofike të gjithë librave të mi. Kultivimi i kulturës së kujtesës. E dyta është që duke jetuar në Amerikë, debatet politike, sociale, antropologike për problemin çfarë do të thotë sot identitet kombëtar. Duhet ta duam atë dheun sa duhet ta duam atë dheun.
ikim rrim, duke qenë edhe nga Shqipëria, një komb, ne besoj grekët dhe irlandezët duhet jemi kombi me emigracionin më të lartë në historinë e re të Evropës. Ne dhe irlandezët. Ne irlandezët dhe grekët. Edhe vetë grekët, po. Edhe grekët. Janë, do me thënë, jemi nga kombet më diasporake që ekziston. Prandaj edhe izolimi Shqipërisë 50 vjetë ishte edhe kundër kulturës vetë kombit shqiptarë. Por, duke qenë edhe vetë nga Shqipëria, duke jetuar në Greqi, ku njerëzit zgjedhin më shumë të ikin se sa të rrinë, sepse u besojnë më shumë mirësisë të huajve se sa drejtësisë vendit tyre, shkruajta bëra këto dy personazhe, të cilët janë dy personazhe tragjikë. Se tragjedia në kuptimin e vërtet fjalës, kuptimin e që i jepnin grekët e lashtë, është kur dy personazhe kanë të dy të drejtë. Pak a shumë, që po ta shikosh botën nga me sytë e tyre, u jep të drejtë. Dhe janë këto dy të drejta që prodhojnë tragjedin, që ndeshen me njëra tjetrën. Deri tani në letërsi debati për emigracionin, për kombin, është një çik i karikaturizuar, ose emigrantin e marrin në mënyrë eksotike, ose ato që do vendin e tij e marrin në mënyrë eksotike, heroike, dhe unë doja të bëja diçka ndryshe, doja të në një botë që sot është atë që themi fragmentarizuar, është hera e parë në historinë e njerëzimit që njerëzit vdesin në një vend tjetër nga ai që lindin. Hera e parë, shumica e njerëzve vdes në një vend tjetër nga ai që lind. Kështu që doja që t'i jepja pak a shumë një fytyrë letrare këtij lloj debati që ne dëgjojmë ndonjëherë, globalizimi, emigracioni, çfarë është identiteti kombëtar, a do mbijetoj kombi apo jo, apo do humbasin perëndori të tilla si Bashkimi Evropian apo diçka tjetër. Karli, personazhi i librit, është i gatshëm që të kthehet në Ters. Ters është emri i qytetit që ju keni vënë vendlindjes. Qyteti imagjinar. Qyteti imagjinar i vendlindjes së Karlit dhe të vëllait të tij, pra Frederikut. Është një gjë që i shkon ndërmend në fakt çdo emigranti në një moment caktuar të jetës. Nuk besoj të ketë pasur në një emigrant që nuk e ka vënë ndonjëherë në pikpyetje dorin dhe unë uaj apo do kthehem në atë. Juve ka shkuar ndonjëherë në mendje apo është ende herët për ta? Për çfarë? Për të kthyer në vendin. Unë gjithmonë kthehem jo si vizitor. Pyetja është nëse në çdo rast Karli nuk është vetëm kthimi i emigrantit, është edhe ashtu siç kthehemi tek jeta jonë, për gjithësi ka edhe një përmas metaforike, nuk është vetëm emigranti, është kthimi tek e kaluara, si kthehemi tek e kaluara. Në që mënyrë kthehemi. Ajo që thash për kulturën e kujtesës. Sa për mua, unë edhe kam ikur edhe nuk kam ikur asë njërë, sepse në librat e mi, Shqipëria mbetet ajo që themi logos, mbetet vendi kryesori i ngjarjeve. Prej aty nisen që të gjithë personazhet e mi, thjesht në letërsin time, në shkrimet e mia, ndoshta them, unë i rikthej Shqipërisë me anë personazheve shqiptare të cilat jetojnë në vende të ndryshme të botës, i rikthej një përmas universale e cila pak a shumë ju mohua ose u dhunua prej izolimit shumë të rëndë, ka një lloj atrofizimi për arsye të izolimit shumë të rëndë, e kemi të vështirë që të shohim për shembull veten tonë si pjesë të historisë së Evropës, historisë botës, historisë globale. Kur shkoj, për shembull, edhe prezantoj librat e mi, sidomos në Europë, edhe shoh ndonjëherë lexues të çuditur, e thonë, Shqipëria paska qenë kaq e izoluar. Them, po, Shqipëria ka qenë izoluar, po ka qenë pjesë e një izolimi 50 vjeçar. Për gjysëm shekulli, kontinenti ynë ishte i ndarë në lindje në perëndim dhe asnjë nga lindje nuk kalon dhe do të në perëndim. Kështu që Shqipëria ishte, sidomos, versioni më i egër i këtij izolimi, por ne jemi pjesë e historisë europiane, pjesë e historisë globale, me gjitha tragjedit që sjell kjo histori tek ne. Në leximin e librit më ka rënë në sy që Frederiku, personazhi tjetër, ka një sentencë për vllajën e vet, për Karlin, thotë: "Vuan nga një sëmundje vetshkatruese që e kanë mbuetur të gjithë shqiptarët." Dhe këtu duhet të bëj pyetjen, sepse shqiptari gjithnjë ka qenë i kanak, ka qenë nizam, ka qenë mercenar. Ne e themi këtë për veten tonë, por çfarë është kjo në fakt? Pse shqiptari ka qenë i kanak dhe si na ndikon ne kjo në
në imazhin që ne krijojmë ose që ndaj të huajve në Europë, në Amerikë. Jemi i kanak? Sigurisht që neve jemi, sigurisht ky është mendimi i Frederikut, edhe unë nuk jam dakord me Frederikun këtu, por neve kemi qenë një popull diasporak, dhe kjo përbën një nga, besoj, faqet më të pasura të shqiptarëve si popull. Edhe popujt e tjerë Ballkanës kanë qenë diasporak, kemi jetuar në përperandori, ha? Siç thot njëri prej personazheve, Ballkanësit janë jetim të tre perandorive, romake, bizantine, otomane. Dhe pastaj erdhi shteti komb dhe duhet ta mbyllin veten atë kafazin e shtetit komb. Sigurisht që ne nuk mund dilim kundër rrymave mbizotëruese të kohës. Kombi ishte rrëfimi kryesor dhe tek ne erdhi në një mënyrë pak anormale dhe na gjeti krejt pa të papërgatitur. Por nga kjo pikpamje shqiptarët kanë qenë një popull diasporak dhe historia jonë në diaspor është e çuditshme, se shqiptarët kanë një përbërje tribale, por në të njëjtën kohë shoqëri tribale nuk udhtoi. Ne kemi udhtuar. Neve na ka pëlqyer udhtimi, neve na ka pëlqyer të jetojmë me të tjerët, kemi marrë, kemi dhënë, kemi krijuar. Nuk jemi të vetmit, në fakt. Nuk jemi të vetmit, absolutisht, por mendoj që për 50 vjet kjo lloj përmase diasporake e shqiptarëve u varros e tëra. Jo vetëm se na mbyllën si në burg për 50 vjet, e cila ishte një nga tragjeditë, kjo ishte tragjedia më e madhe e shqiptarëve. Nuk është as varfëria, as ushtrimet e manifestimit, as ishte mbyllja. Ishte mbyllja. Zërimi. Ishte atrofizimi i plot kulturor, mendor, shpirtëror nga bota e një populli që ka qenë gjithmonë në kontakt me botën. Ka emigruar, ka jetuar, ka qenë komunitet në vende të tjera. Mendoj për shembull, ideja e Shqipërisë, sepse isha në Itali tani dhe takova arbëresh. Ka ardhur, në fakt ka ardhur nga arbëreshë, se ata ishin në kontakt me idetë e kombit që vinin nga Perëndimi dhe vinin më shpejt sigurisht në Itali. Andaj ka ardhur. Mendoj që gjitha idetë tona për Shqipërinë për shembull kanë lindur në diaspor, kanë lindur në Bukuresht, në Egjipt, në Sofje, në Stamboll. Është vërtet. Pra, kjo përmas diasporike e jashtëzakonshme, që është një pasuri e madhe, madhe, madhe kulturore e jona, fatkesisht ne e humbëm dhe e jetojmë sot në një mënyrë shumë tragjike me emigracionin, e cili ishte një emigracion i dëshpërimit dhe i shpresës. Gazmen ka plani, i keni jetuar 25 vjetë në Greqi dhe sigurisht e njihni shumë mirë raportet midis dy popujve nga fillimi deri vonë. Si kanë evoluar raportet e shqiptarëve me grekët? Pra, si na kanë parë, sipas mendimit tuaj, grekët në fillim dhe si na shohin sot? Është një çerek shekulli në midis. Kanë evoluar, po un kam jetuar dhe pastaj mora divorcë. Vendosa të marr divorcë përhershëm nga Greqia. Kanë evoluar në mënyrë kontradiktore. Tani si na kanë parë grekët, të sjell përsëri një shembull nga Italia dhe nga Greqia, se para se të vija këtu po dëgjoja një interpretim të mrekullueshëm të Ermal Metës, Amara Terra Mia, që është një këngë emigracioni edhe ajo. Toka ime e hidhur, ëh? Toka ime e hidhur, Amara Terra Mia. Edhe merr për shembull Ermal Metën dhe merë për shëmbull Eleni Fureira, të cilët janë që të dy shumë talentuar. Ermal Meta e një mendje me të vërtet brillante, një talent shumë i madh, i cili ndjehet italian, ndjehet shqiptar, pas një lloj kompleksi. Është personalitet me të vërtet që... Kurse vajzës Eleni... Kurse Fureira është dhe jo ka që talentuar dhe ju desh që ta shuki vetën e vetë, të fshej prej ardhjen e vetë, bëri shënjën e Shqiponjës në Eurovision, nuk i dhanë në shtetësi grekët, sepse deklaroj që është shqiptare, bëri shënjën e Shqiponjës, u kryu një histeri e jashtëzakonshme. Edhe ju nuk e morët në shtetësi në Mosgaboj? Jo, unë se mora në shtetësi për arsye, sepse unë nuk pranova të stigmën
barbare për prejardhjen time. Jo se kam ndonjë un as nuk them jam krenar që jam shqiptar, un them jam shqiptar. Shumë natyralisht jam shqiptar dhe kjo mbetet dhe jam i hapur ndaj kulturave të tjera. Në faktin që nuk e morët në shtetësinë ju e demaskuat, po rikujtoj në një letër që i dërguat kryeministrit Tsipras në nëntor të një viti më parë në 2017-ën, ku praktikisht i treguat që megjithëse u premtuan autoritetet disa herë dhe ai vetë më në fund Greqia nuk e autoritetet greke pra nuk u dhan në shtetësinë, nuk ja dhan në shtetësinë intelektualit për cilin kujtonin se çfarë. Çfarë ishit ju për grekët? Po, që ta themi thjeshtë, se është ai vargu i madh i Jorgos Eferit, duhet të flas thjesht se nesër shpirti im bën krah. Kështu që ta themi thjesht. Para shteti grek, majtas djathtas, nuk do ekzistencën e një elite dinjitoze shqiptare apo shqiptaro-greke. Nuk e do. Do ta shpartallojnë me të gjitha mënyrat. Dhe thjesht tek mua patën frikë se mos isha fillesa e një, isha shumë domethënë për ta, mos isha fillesa e një elite shqiptare apo shqiptaro-greke në Greqi. Nëse këto janë problemet e mëdha. Pastaj pyetja e tepër po është vetëm për shqiptarët, ky lloj qendrimi grek apo veçanërisht për shqiptarët. Veçanërisht ka një kompleks të tmerrshëm të grekëve ndaj shqiptarëve, të cilët e kam studiuar dhe e kam provuar në lëkurë për 25 vjet. Sigurisht unë Greqinë e konsideroj nga ana kulturore një atë të dytë, kam edhe një publik jashtëzakonisht besnik dhe të madh. Në fund ndjeti kërcënuar deri për jetën tuaj në Greqi. Po, jam tjerë. Dhe kjo është edhe një nga arsyet që ikët, më korrigjonin që s'kam gabim. Unë, siç e kam thënë, do shkruaj edhe një libër me titullin Në shtetësia, do shkoj dikur në Greqi dhe dua të shkruaj një libër ku do flas edhe për komplekset e shqiptarëve ndaj grekëve, grekëve ndaj shqiptarëve, të Ballkanit, çfarë është Ballkani dhe për jetën time si. Por që ta themi thjesht, kam qenë i kërcënuar, i bezdisur, i ndjekur pothuajse për 12 vjet nga shërbimet sekrete greke. Cilët, po, për 12 vjet. Cilët shkonin, po, ndonse isha. Ndonse ishit një gazetar. Po, ishte. Dhe keni qenë editorialist në një gazetë, një nga gazetat kryesore në Greqi, në Mosgaboj, Tanea, apo jo? Po. Si e gëlltisnin grekët faktin që një shqiptar ishte gazetar dhe jo dosido po kolumnist, editorialist? Grekët tani nuk janë monolitik në kuptimin që ka grek të cilët janë mendje hapur, ka grek të cilët janë mendje mbyllur. Unë flas për institucionet dhe për botën politike greke. Kam jetuar episode që tani më duken komplet qesharake. Në prezantimet librit tim për shembull, agjent shërbimin sekret e kërcënonin organizuesit. Ose kur mëftonin në për shkolla me student, shkonin edhe helmonin profesorët dhe thoshin që çka nuk thoshin për mua, jam tregtar droge, apo jam tregtar femrës, apo jam tregtar armës, apo jam i rrezikshëm, apo gjëra që janë paranojake dhe ndonjëherë tani që jetoj në Amerikë, më del natën gjumi dhe them, ja, është vërtet që i kam jetuar këto gjëra, sepse nga ana tjetër ishte skizofrenike. Unë isha shumë i njohur. Fatkeqësisht jam i vetmi emigrant dhe kjo tregon për mjerimin kulturor të Greqisë, se ti je i vetmi emigrant nga të gjithë, nga 1 milion emigrant, shqiptar apo jo shqiptar, i cili arriti në atë shkallë njohje dhe s'ka as edhe një tjetër dhe unë konsiderojmë si përjashtimi i madh. Kjo tregon degradimin kulturor të një vendi, tregon mjerimin kulturor të një vendi. Nuk tregon thjesht që unë isha i aftë. Ju besoni, siç keni shkruar në letrën që i drejtoni Tsiprasit, që Greqia është një shtet që prodhon nacionalizmin dhe racizmin? Nuk është vetëm shtet që prodhon nacionalizëm dhe racizëm, por unë në Greqi jetova. Grekët kanë një problem shumë të madh me identitetin e tyre, sidomos një botë ku ndryshon, ku të jetosh me pluralizmin kulturor bëhet gjithmonë më shumë e rëndësishme. Grekët kanë një rrëfim për identitetin kombëtar i cili e sheh pluralizmin kulturor si kërcënim vdekjeprurës. Dhe kjo vjen nga mënyra se si është rrëfyer, do me thëmë, flasim për rrëfimin bizotrues të shoqërisë, nga mënyra se si rrëfehet identiteti kombëtar nga kisha, nga politika, dhe pastaj në Ballkan ju e dini që industria jone e rëndë mbetet nacionalizmi, nga që nuk kanë se qa tjetër industrie të prodhojnë,
politikanët dhe prodhojnë edhe shesin nacionalizëm. Dhe kjo ndodh shumë në Greqi. Unë i kam studiuar, Greqia dhe Shqipëria janë dy pikat të njëjtit litar, kështu balkanik, që janë në dy skajet. Greqia është e përkëdhelur nga perëndimi, është një brand shumë i fort, Shqipëria ka qenë marginale, pak në shekullin e 20, një vend i vogël, një vend i brisht, nuk e donin fqinjët, Greqinë e donte kushdo, pak a shumë. Dhe shqiptarët kanë sigurisht komplekset e tyre të mëdha dhe arritën atë vetëshkatërimin dhe dështimin e plot historik me komunizmin, se ai ishte një vetëshkatërim i keq i vetes, ishte një shkatërim sistematik i kombit shqiptar, i kulturës shqiptare, të gjitha. Greqët e kam shkruar këtë sepse edhe në ese akademike kanë një kompleks që nuk e kanë askush në Ballkan. Edhe është i jashtëzakonshëm dhe ajo i pengon që dhe të jetojnë në të sotmen dhe të jetojnë në të ardhmen, por janë gjithmonë peng të kaluarës. Ajo që thot Kristo në libër, që është si një njeri që flë dhe ndërron veten perandor, dhe pastaj kur zgjohet, e shef veten lypsar, se thuash, nuk i pëlqen veten, nuk do ta shohë veten pasqyrë. Dhe po të jetosh me këtë lloj kompleksi madhështie dhe inferioriteti, prodhon përbindje. Edhe nuk të lë që të ecësh asnjëherë përpara. Nuk të lë të jesh as i madh as i vogël. Ky thoni që është kompleksi grekëve. Po, besoj se ky është kompleksi, jo vetëm i grekëve në Ballkan, është ndoshta gjithë Ballkanit, por grekët e kanë më theksuar edhe për arsyet të historisë tyre, të cilët kanë përvetësuar ose të cilën ju thanë europianët që kjo është historia juaj, sepse Greqia është projeksion i europianëve, i perëndimorëve, i romantikëve gjerman, të cilët e adhuruan Greqinë, po për të kaluarën e tyre, jo për të tashmen, ata e për të çmonin të tashmen e Greqisë. Dhe kjo lloj kompleksi e ndjek Greqinë dhe prodhon nga ana kulturore prodhon një anomali. Më tha që jeni duke shkruar ose keni plan të shkruani librin tuaj në shtetësia apo jo? Dikur, tani kam plane të tjera, nuk do merrem. Për momentin nuk e keni në plan këtë gjë. Jo, do ja kam dhënë fjalën edhe botuesve grek, të cilët duan që ta shkruaj, por dua të kalojnë disa vite sepse dua edhe unë të kthehem pa pengje inate, hidhërime në Greqi, dua të kthehem në paqe me veten time edhe në paqe me vendin. Jasmin Kaplan, ishte e kënaqësi që ju kisha sot në studio në Kapital. Ju falenderoj dhe ju jam mirënjohës. Ishte gazetari i njohur dhe shkrimtari suksesshëm Jasmin Kaplani. Për sonte këtu, mbarojmë natën e mirë.